Kat Çfarë modele. Përshëndetje kamera. Me naj fjalë. S'ka asnjë fjalë. Përshëndetje me kamerën. Hajde. Nuk është interesant, se herën e parë. Penale. Tak. Shkruajmë dy fjalë për kamerën. Je i pakujdesshëm. Dim, diçka tjetër. E ka fshi the first take, tash është i dashtë me go prap. Po, Hajde, hajde. Funksionon se it seems fake. Hajde. Çka po dën? Për kamermanin të Jo, dashurin tash po du tënd. me të gjuhë ty. Jo, në herë dështe. Faleminderit. Të bëj mirë? Tepër e- I mirë kur dën. Je i kujdesshëm me rastet. Ma, more mos ma për... Po. Falë si patëm probleme teknike. Edhe njerë, qa ka, gjatë komente. Je the best boyfriend ever. Oh, marë përgjigje, fantastike. Hajde. Tri sanësh se jo me dashura perfekte. Nuk na premton koha me Nesi atë që atë sot dalë. Ka qa shumë. Nesi, Na hajde. duhen epizoda të tëra, që edhe na erdh buka. Faleminderit. Smartest and the funniest. I'm fine. Me dit populli farë të gjalli e kur like s'ta kish. Me di çfarë jam në të vërtetë alo ma shumë kështu i dashur.